Si që paralajmërova në fillim të emisionit, në këtë pjesë të dytë kam tëftuar Avenir Pekën, ish drejtori agjencisë së kthim kompensimit të pronave, e cila tashmë quhet njihet si Agjencia e Trajtimit të Pronave. Çfarë ju thot ky ligjëri? Mirëmbrëma, mirë se erdhët e para fare. Mirëmbrëma. Çfarë ju thot ky ligjëri, zoti Peka? Ligjëri nuk thot asgjë. Do ndryshime ligjore, më falni, sepse, okay? Është në vazhdim e ndryshime ligjore që janë bërë nga kjo qeveri, duke filluar me ligjin e 2015-s, e cili është sulmuar disa herë edhe në gjykatë kushtetuese, po edhe në gjykatë ndërkombëtare, gjykatën evropiane të drejtave të njerëzit. Ligjëri vjen pas vendimit vitit 2020 të gjykatës evropiane të drejtave të njerëzit. Vjen edhe pas vendimit të gjykatës kushtetuese. Okay. Por që në kaosin ligjor që është krijuar, nuk zgjidh gjë, vetëm shton kaosin. Pikërisht. E përmirëson, e përkeqëson, cila është perceptimi juaj? E përkeqëson, vetëm shkon në përkeqësi. Do të thënë, duhet kuptohemi. Kush është ideja e ligjvendësit e parlamentit? Në rastin konkret nuk mund të flasim për një vullnet parlamentit kur dihet që janë vullneti qeverisë është që është. Po, e ka komenduar, e ka komanduar këtë proces, po? Që i është imponuar parlamentit. Por gjitha ndryshimet ligjore që kanë bërë, që kanë ndodhur me ligjin për kthimin dhe kompensimin e pronës, edhe me agjencinë e trajtimit të pronës, duke ndryshuar emrin, edhe me heqjen e koncepteve bazike, siç është koncepti i kthimit fizik të pronës, pra është heqë si koncept në ligj, është kthyer për kompensimin e pronën e vet, por prapë. Po, eksakt. Por prapë është tjetër gjë. Të gjitha këto tregojnë qartazi vullnetin e qeverisë, vullnetin negativ qeverisë për të degraduar procesin e njohjes dhe të kthimit të pronës. Duket u shoh dy elementë. Elementi i parë është ideologjik, dhe elementi i dytë është pastaj korruptiv, që lidhet me disa nisma tjera ligjore që kanë bënë me trajtimin e pronës, sidomos në bregdet. Okay. Duke lënë hapësirë qeverisë që nëpërmjet mekanizmave të shpikur ligjore. Si akuza juaj, po nuk e kthen, po e vjedh. Kjo është logjika? Po këtu çon. Okay. Do të thënë pas shumë dekadash procesi i njohjes dhe kthimit të kompensimit të pronave. Kishte hyrë në një situatë që në një mënyrë ose një tjetër duhet gjente zgjidhje. Nuk është se qeveritë më përparshme kishin pa flas për qeveri djathtë që është prirur drejt pronës private. Kishin pas një, po themi, sukses spektakolar. Por ama kishte përpjekje të forta dhe kishte një proces që eci deri diku. Vullnet. Kishte vullnet. Problemi më madhor që ishte, nuk kishte bënë të me kthimin e pronës aty ku ishte e lirë. Problemi ishte me pamundësinë e kompensimit financiar për shkak të vlerës madhe që kishte në tërësi kompensimi. Fatura e plot financiare që e kanë llogaritur 1 miliard dollar kam shtypjen. Edhe këtu nuk është se ka pas një shifër të saktë. Në 2012-ën, 2013-ën, më e mend. Pikrisht për këtë arsye, sepse po të kthehemi në retrospektivë. Ligji pa të parashikuar përveç kthimit fizik aty ku ishte prona e lirë, edhe dy format e kompensimit. Kompensimi financiar dhe kompensimi fizik në një pronë tjetër. Kompensimi financiar filloi si proces. Eci deri diku, po vlera financiare e alokuar në buxhetin e shtetit, ishte vlerë ulët, diku ke 3 milion euro në vit më duket. Ajo çfarë nuk pati ndodhur ishte që pavarësisht se parashikohej në ligj, nuk pati ndal akte nën ligjore për të bërë të mundur kompensimin fizik në pronën e vet. Pavarësisht se qeveria pati krijuar një fond të kompensimit fizik, prej 78.000 hektarësh, në mos gaboj?
Nuk jam bujësore? Nuk jam gjenje të them sipërfaqen e saktë, jo kam përshtypjen shumë. Por ka pas një fond të kompensimit fizik, mirë por nuk ishte bazë ligjore për të filluar shpërndarjen e këtij fondi. Ajo që ka u bërë në 2012-ën, 2013-ën kishte dy elemente. E para përgatitja hartës vlerës dhe e dyta digitalizimi i gjitha vendimeve që ishin marrë. Të dyja bashkë të kombinuara do të çonin te kompensimi fizik në shkuptim. Përgatitja hartës vlerës sipas një metodologjie bashkohore u bë diku nga viti 2012. Ishte edhe rekomandimi i Gjykatës Europiane të Drejtave të Njeriut. Por në atë kohë u morën ekspert Bashkimit Evropian, të cilët ndihmuan, përgatitën një metodologji dhe në pranverën 2013-s, Agjencia e Kthimit të Kompensimit Provë doli me një hartë vlere që ishte nuk ishte perfekte, sepse është proces, edhe ligji vetë kishte parashikuar si proces që do shkonte në përmirësim vazhdimisht me sepse baza e tyre ishte për llogaritën e tyre ishte marr kontratat e të buzëtuara në hipotekë. Qartë. Kështu që ajo do shkonte në përmirësim çdo vit dhe ligji kishte parashikuar që harta e vlerës të rishikohet çdo vit për të munduar për ta sjellë sa më afër për të bazuar të shitjet reale çdo vit bazë tek shitjet reale. Dhe ajo çfarë u bë në atë kohë ishte përgatitja e hartës së vlerës për gjithë zonat kadastrale në Republikën e Shqipërisë, duke përfshirë gjithë zërat kadastrale, jo vetëm tokën trull, po edhe bujqësorë, tokë pyll, tokë kullot. Paralelisht me këtë, ne bëm digitalizimin e vendimeve, që do të thotë skanimin e të gjithë situatës për të parë se kush janë vendimet, sa janë vendimet, për se cilin zonë kadastrale dhe për se cilin zë kadastrale, e cila e kombinuar bashkë me hartën e vlerës për se cilin zonë dhe zë kadastrale, do na çonte në një përllogaritje të saktë të vlerës totale të faturës financiare. Kjo nuk u realizu dot, sepse në 2013-ën nduar pushteti. Në atë kohë, ne patëm filluar edhe procesin e hartimit VKM-së për kompensimin fizik, sepse në bazë të akteve në ligjore, edhe ligjit, po edhe aktet në ligjore tjera, parimi bazë edhe për kompensimin fizik ishte parimi vlerës. Vlerës reale, vlerës reale, që do thot, në qofë se ke një tokë, një po themi tokë trull në Tiran, për kompensim në një vlerë X të caktuar, do kompensoshe me një pronë tjetër, po që korespondonte me vlerën financiare, sepse ishte vetëm një mekanizëm që mund të bësh krahasimin me dy pronave. Edhe ajo ngelin në mes për shkak të ndryshimit të qeverisë. Kur erdhi Partia Socialiste në pushtet, ata morën iniciativë ligjore që çoi në miratimin e ligjit 133/2015, më duket, e cili u ankimua direkt në Gjykatën Kushtetuese. Gjykata Kushtetuese për shkak të presionit të madh politik doli me një vendim të cunguar. Vendimi i cunguar konsistonte në atë që mori në shqyrtim disa prej nenave të atakuara në gjykatë dhe nuk mori në shqyrtim për shkak të parasysh të brendshme për mos krijim kuorumi në gjykatës për disa nene të tjera të ligjit, por që nenet të cilat nuk i shqyrtoi, ishin nene në zbatim të neneve që i shqyrtoi. Okay. Që do të thotë, pavarësisht si i shqyrtoi një pjesë të neneve, nuk zgjidhi gjë, sepse nenet që ishin në po themi shpjegues ose në zbatim të atyre që ishin shqyrtoi. Pra, disa në thelb lanë në fuqi ligjin e propozuar nga qeveria. Në thelb lanë në fuqi. Dhe ç'a ndodhi? Paralelisht me këto proces, vazhdonin gjykimet në Gjykatën Europiane drejtë të njërët. Gjykata Europiane ishte vendosë një situatë vështirë me Shqiprinë, për shkak të numrit madhë të ankimeve, dhe për shkak të presidentit krijuar. Gjitha dosjet që shkonin në Strasburg, kishin një precedent, dhe gjitha kishin një zgjidhje. Miliona euro nga shteti shqiptar. Dhe gjitha kishin një përfundim. Dakor?
gjykatë do të kemi parasysh që gjykata europiane drejtat njerëzit nuk është gjykatë tregtare komerciale, nuk është gjykatë arbitrazhi. Duke qenë se është gjykatë drejtat njerëzit, është gjykatë politike. Absolutisht. Dhe gjykata vendos me të drejtë një pozitë vështirë, kur në njërën anë duhet të jepte vendimet e cilat penalizonin masivisht shtetin shqiptar. Miliona euro për çdo vendim, për çdo pronar. Për çdo pronar. Okay. Gjë që po të dilte me vendimin en mas, në mënyrë masive, do ta falimentonte buxhetin e shtetit dhe do ta bënte, po themi, të pamundur nga ana e Shqipërisë për zbatimin e këtyre vendimeve, gjë që fuste edhe gjykatën në ngërç, sepse do kishte vendime të gjykatës të cilat nuk zbatoheshin dhe nuk bëhej fjalë për një e për dy. Qartë. 4-5 miliardë euro për llogaritë nga shoqatat e pronarëve, vlera totale e kompensimit që mund paguante shteti shqiptar. Po në atë kohë besoj që numri i dosjeve që kanë qenë aktive, në mos gaboj, vlera totale ishte diku ke 800 milion euro. Okay. Që do thotë nuk ishin të gjitha dosjet. Domba ato të shqyrtuara deri në atë moment. Vetëm ato të shqyrtuara ishin diku ke 800 milion euro. Dhe duke qenë se ishin blok të gjitha bashk, gjykata e dinte që po të jepte vendime, po të lëshonte dorën, të jepte vendime, do falimentonte shtetin. Do futen kolaps. Do futen kolaps edhe shteti shqiptar vet, okay. Por edhe gjykatën vet, sepse do duhet që Këshilli i Evropës si institucioni mbikëqyrës të merrte masa ndaj shtetit shqiptar për mos zbatimin e vendimeve të gjykatës europiane drejtat njerëzit. Pra, një gjykatë europiane, rasti i Shqipërisë do ta fuste në kolaps. Kështu që u munduan të gjejnë zgjidhje politike, dhe zgjidhja politike ishte që duke filluar që nga qeveria e Partisë Demokratike, nxorën disa vendime pilot, duke i treguar qeverisë shqiptare që shiko, kjo është zgjidhja drejt cilës ne do shkojmë, ose do gjeni një zgjidhje të brendshme, ose do na detyroni ne të shkojmë drejt kësaj zgjidhje. Dhe në atë kohë, në mos gaboj në 2010-ën, 2011-ën, i lanë qeverisë shqiptare 16-18 muaj kohë për të ardhur me një formulë zgjidhje që e binte gjykatën që po, qeveria shqiptare ka gjetë një rrugë dalin për ta zgjidhur këtë situatë. Në momentin kur u dorëzua pushteti, ne nuk e kishim zgjidhur këtë situatë. Qeveria e re e Zotit Rama shkoi me një kërkesë tjetër për të shtyr afatin. Po. Kërkesë që u miratua pjesërisht sepse i dhan afat vetëm pak muaj, nuk i dhan shumë. Dhe pastaj qeveria doli me ligjin e ri të vitit 2015. Ligjin e 2015-s. Ligji 2015-s supozonte të zgjidhte këtë ngjyrë edhe të jepte përgjigje edhe pikpyetjeve që kishte vetë gjykata. Gjykata e pa që prapë kishte probleme, sepse kishte një problem madhor. Gjykata Europiane e Drejtë Njerëzit operon mbas precedentit. Dhe deri në atë kohë kishte dhënë vendime duke u bazuar kë një precedent që ishte rasti i Manushaqe Putos dhe të tjerë. Dhe ligji që ishte miratuar cënon të parimet kryesore të ati precedenti që ishte krijuar. Dhe parimi kryesor bazë ishte parimi i këthimit pronës dhe parimi i kompensimit me vlerën reale. Ligji ri cënoj pikrisht të dy parime. Hoqi parimin e këthimit fizik të pronës, futi kompensimin në pronën e vetë. Kjo është një çudim vetë? Jo, nuk është çudim, okay. Sepse është bërë qëllimisht e tillë. Okay. Dhe dyta, hoqi parimin e kompensimit mbas vlerës reale të pronës. Tha me vlerën e zërit katastran që ka pasur në vitin 1925. Kush ishte loja tani? Duke qenë se, për një mirë arsye, zëri katastrali pronës kishtë ndryshuar në 70 vite, argumentet që pa nxjerrë qeveria në mbrojtje të çështjeve para se dilte ligji, ishte që zëri katastral ka ndryshuar për shkak të zhvillimit ekonomik, një argumenta të tilla. Gjykata i rrëzoi këto argumenta me disa vendime që pati dhënë para 2015-s, duke thënë që zëri katastral ka ndryshuar, por nuk ka ndryshuar për shkak të përmirit të qeverisë, por ka ndryshuar për mirit të forcave të tregut. Qartë. Dhe
Po e ke mbajt mend, nga momenti që doli ligji, 2015-ën, deri në 2020-ën për 5 vjet gjykata pothuajse nuk ka dhënë vendime. Pse? Sepse pati një betejë të madhe politike. Institucionet që mbikëqyrë gjykatën europiane të drejtave të njerëzit është Komiteti i Ministrave të Jashtëm të Këshillit të Evropës. Dhe qeveria e Shqipërisë bëri një presion diplomatik të jashtëzakonshëm mbi Komitetin e Ministrave, për detyruar Komitetin e Ministrave që Komiteti i Ministrave të detyron të ndikonte mbi gjykatën. Dalim kjo që thash parë, që gjykata, duke qenë se është një gjykatë e drejtave të njerëzit, është një gjykatë semi-politike, është gjysmë politike, nuk është gjykatë komerciale. Kështu që kur merr vendimet, mban parimet e drejtave të njerëzit, në rastin konkret e drejtën e pronës, por nga ana tjetër shikon edhe balancat në raport me shtetin. Rasti i Shqipërisë është rast specifik, sepse problemet me pronën i pasën në vendet e tjera të Evropës lindore dhe të Bashkimit Sovjetik. Por rasti i Shqipërisë ishte rast sui generis, ishte rast i veçantë dhe gjykatën e vendosin. Dhe un kam përshtypjen që edhe vendimarrja që ka marrë gjykata ka qenë një vendimarrje e marrë me vështirësi, sepse në farë mënyrë ka cënuar parimet bazë të historikut vendimarrje së tyre në raport me Shqipërinë, sepse është detyruar të adoptoj atë qasje të ligjit që është heqin e parimit të këthimit fizik të pronës edhe heqin e parimit të kompensimit të vlerës reale të pronës. Ligji aktual, dalim ke ligji sotshëm, ka dalë ndryshimet në ligj që janë bërë për shkak të këtij vendimi të gjykatës europiane. Por edhe për shkak të vendimit të gjykatës kushtetuese. Sepse gjykata kushtetuese u rivu në lëvizje në lidhje me ato nene të cilat nuk kishte shqyrtuar për herë të parë, por u rivu në lëvizje edhe për shkak të vendimit që kishte dalë nga gjykata e Strasburgut. Që tha, ta themi për qytetarët, gjykata e Strasburgut tha, jo më pak se 10% e vlerës reale të pronës. Kjo ishte në esencë, u përmbledh shumë trash. Por kush ishte koncepti i kësaj, se do dalim ke për llogaritja, okay. Të bëjmë të thjeshtë për qytetarët. Duke qenë se ndryshoi parimi themelor i kompensimit me vlerën reale, ligji i ri parashikoi që po, unë e kompensoj me vlerën reale, po jo me zë kadastral që është tani, po me zën kadastral që ka qenë në kohën e shpronësimit 46, 47, 45. E që do thoshte? Po të marrim një shembull thjesht. Vendi ku jemi tani, ku në këtë studio, tani është tokë tru. Në kohën e shpronësimit nuk ka qenë tokë tru. Tokë bujqësore. Ka qenë tokë si çdo zonë periferike tjetër. Ka qenë tokë bujqësore. Që do të thotë, në qoftë se unë nuk e kam parasysh hartën aktuale të vlerës, por kam përshtypjen që këto është diku ke 280.000 lekë vjetra. Mbas edhe 250.000 lekë, sepse toka më e afërt bujqësore është shumë larg prej këtu, kështu që mund të jetë 250.000 lekë. Jo, dalim, po flas për tokë trull. Okej. Okay. Që do të thotë. Po marrim një rast thjesht. Për ta thjesuar. Në qoftë se si tokë trull, çmimi real sipas hartës vlerës okay. Është $100, si tokë bujqësore, sepse do kompensohet si tokë bujqësore, jo si tokë trull. Është 250 lekë. Si tokë bujqësore është 250 lekë. Okay. Që do të thotë është 40 herë më pak. Kam raste edhe tjera. Zona ke liçeni, për shembull, parku dhe liçeni, e disa është ulur mbi 280 herë. Do të thonë nga vlera reale, nga vlera e kompensimit. Nga vlera reale. Pse? Sepse në 2013, në 2014, çmimi për metër katror i asaj zone, të gjithë zonës kadastrale, ishte 120.000 lekë vjetra. Okay. Të reja, që do të thotë 1.200.000 lekë vjetra. Pas një vitu ndryshu ra në 570.000 lekë të vjetra. Pas një vit, pas dy vjetësh, pas të në 2016, ndryshu prapë u ngrit në 660.000 lekë të vjetra. Dakord? Mirë po, duke vendosë të parim, agjensia e trajtimit të pronës, kur bën vlerësimin financiar të pronës për kompensim, merë zërën kadastral që ka qenë pyll
Ah, pyll, as tok bujësore jo më. Pyll. Kështu që, okay. Dhe duke qenë se ligji, duke qenë se aty nuk ka pyll, dhe ligji ka parashikuar se do shkosh ke zona më afërt, ti do detyrohesh të dalësh në krab. Sepse krab ka këto nivele. Sepse ajo është zona që mund të referohesh. Dhe do dalësh me çmimet e pyllit krabës. Kjo është ajo çfarë kanë bërë. Duke parë këtë nonsens, gjykata europiane, duke munduar të mbante njërën këmbë këtej, njërën këmbë këtej, doli e tha që okej me këtë parim të kompensimit, por ka një kufi ku mund të shkoj, kufi minimal ku mund të shkoj, poshtë të cilës nuk mund të shkoj ky shpronësim, vlera këti shpronësimi, e thot që du tjetë jo më pak se 10%. Që do thot, në qovë se, po themi, vlera që shpronësot është, këtu mund t'jetë 20 herë më pak, atë është 280 herë më pak se sa vlera reale, a do të thotë që të mos jetë më pak se 10, do më thonë 10 herë, jo për te 10 herë më pak se sa, se sa vlera reale. Po mirë, një lajmë i mirë, është kuja po jo, do më thonë, nga 280 herë më pak, pak thënë marrë një diçka, apo jo? Jo, nuk, në asnjë konkret, po, mirë po, ndryshimet e fundit që janë parashikuar. Ah, themi tek ndryshimet e kësaj jave, po? Ndryshimet e kësaj jave kanë krijuar një lëmsh tjetër. Do të thënë, me ndryshimet ligjore që janë bërë të ligjit, është krijuar një lëmsh brenda një lëmsh, brenda një lëmsh, brenda një lëmsh, dhe hajde ta zgjidhësh. Ndryshimet ligjore janë munduar të përmbahen 10%-shit të gjykatës, por vetëm në raste specifike. Për rastet kur është dhënë vendimet vetëm për kompensim financiar dhe nuk është bërë asnjëherë asnjë kompensim financiar dhe asnjë kthim fizik i pronës. Që do thotë, përfiton një kategori që nuk mund ta them se sa janë, por është një kategori shumë e kufizuar. Pra, është një kategori. Shoqata e pronarëve thotë që mund të jenë shumë pak në zona caktuara dhe asnjë. Okej? Okay? Shumë e kufizuar, sepse e para duhet të ketë ndryshuar rastet. Duhet të ketë ndryshuar zëri katastral. E dyta duhet të ketë një vendim vetëm për kompensim. Qartë. E treta ky vendim për kompensim këtu ose në pronat e tjera, të një pronar mund të ketë pas disa prona, nuk duhet të ketë marrë më përpara në një kompensim, dhe tjetra është që nuk duhet të ketë pas në një kthim fizik më përpara. Gjë që kufizon aqë shumë, dhe më thënë, si parim, okej, okay, ka një kategori që, okay. që e favorizon, por e ngushton këtë kategori sa që e qënë në një numër shumë të kufizur një të personave, të individve. Sa keq e pas kanë pronarët punën me këtë ligj, me këto ndryshime të reja atëherë? Ajo çfarë pronarët e kanë kuptuar tashmë është që dalim ke pjesa ideologjike. Ajo që e thash në fillim të intervistës. Kjo qeveri e ka pas ose po themi nuk e ka pas asnjëherë prioritet që është në ish pronarëve. Arsyet e dinë ata, por në analizë që i bëj qasi se kësaj qeveri ndaj ish pronarëve, unë e shofë si ideologjike, pa dalë ke pjesa e korupcionit ajo që ta shtjetë. Ajo është qështë praktike, kjo është qështë ideologjike. Dhe si qështë ideologjike, unë e shofë që e para njërë si trup elektorale nuk është trupa e vetë. E qartë? Është trupa e kundështarit. Janë më pak në raport me popullsin, po themi? Lozet me populizmin. Po i mbajnë për popullin, s'po i japin për narve. Lozet me populizmin, sepse po shikosh edhe konceptin edhe sulëve që janë bërë më përpara dhe qeverisë më përpashme dhe në raport me ish për narët, është pa e merë pronë në shtetit, pa e për narët, e merë pronë në shtetit, e për narët. Shfarë për bënë? Pronën në pronarit, po e merë ati që e ka marrë dhe po e këthen pronarit. Kemi edhe një koncept shumë keqe, pronarë dhe duket sikur janë pronarit në dhejnë tokash, pronarë jo janë ata fshatarët me 10 dynym, me 1 hektar, me 2 hektar. Po, shiko, ka pas edhe pronarit në dhej. Okej, okay, dakord. Por edhe pronarëve të në dhej. Përdesa e ke njohur të drejtën e pronësisë,
si pati pak, si pati shumë, është drejt që e ka dhënë kushtetuta atë, e ka dhënë edhe sistemi demokratik cilin kemi ndërtuar. Pra, koncepti që shiko, ja morë pronën shtetit ja dhe pronarit. Edhe është trajtuar gjithmonë flas nga ana e Partisë Socialiste në një qasje negativiste. Qartë. Edhe është pikrisht kjo, pra, është çështje ideologjike. E majta, e mban pronë shteti, nuk ja jo, është, shiko, qeveritë majt ka pas edhe për para kësaj, okay. Por nuk ka qenë kaq agresive ndaj pronës. Mund të ketë qenë më pak efektive ose jo në procesin e trajtimit të pronës, po themi të njohës edhe të klimit të kompensimit, por kur nuk e pas një parti socialiste të majtë, as në kohën e Fatos Nanos, as në kohën e Ilir Metës, as në kohën e Pandeli Majkos, që ka qenë kaq armik i pronës private, pronës pronarëve, sa që është kjo qeveri. Edhe gjë që më bën të analizoj që për te që është is ideologike, janë edhe faktor të tjerë, sepse ndërkohë që janë bërë këto ndryshime ligjore të cilët kanë penalizuar pronarë, janë bërë edhe ndryshime ligjore të tjera, të cilët po prap kanë penalizuar pronarët, jo vetëm këta të kthimit dhe të kompensimit të pronës, por edhe ata të 7501-shit për zonat bregdetare. Do më tënë, është një trupe madhe ligjore, ligje që janë miratuar, në funksion të asaj zone, dhe në funksion të marjes pronës, dhe blokimit të marjes pronës nga pronarët, për çfarë? Për t'i quar ke shteti, në mënyrë që shteti pastaj t'i jap me koncesion. Okay. Dhe këtu nuk është se po aludoj ose po ngre hipoteza. Kjo është ajo çfarë ka ndodhur, ajo çfarë po ndodh për ditë. Ke pas një komision që gjë e parë që ndër veprimet e para që ka bërë qeveria e Ramës në 2013-ën, ishte ngritja një grupi ad hoc që do verifikohet të gjithë tipi, gjithë, no, përveç korrupsionit. Se korrupsioni parimisht është okay. Por verifikimi i titujve të pronësisë ishte ndonë ndër vite dhe ku konsistonte verifikimi i titujve të pronësisë? Konsistonte në bregdet, nuk konsistonte as në skrapar, as në kukës, as në tropoj, as në gramsh. Konsistonte vetëm aty ku kishte interese ekonomike. Logjikisht ajo duhet ndodhte. Dhe dy pyetjet fundit, sepse më bëhet një analizë shumë të mirë, nuk e kisha dëgjuar asnjëherë lidhur me Strasburgun. E shihni këto ndryshime ligjore që shkojnë në gjykatë kushtetuese dhe më tej, shihni shqiptarët që drejtohen më Strasburgut? Gjykata e Strasburgut në vendimin e fundit ka lënë një deriçk për të rikthyer prapë në gjykatë. Sepse ligji, ky ligj, ka cënuar pikrisht ato parime që për cilat gjykata doli me qëndrim, pavarësisht se ishte në lëshim ndaj qeverisë shqiptare. Pra, bëri një lëshim jashtëzakonisht të madh, një lëshim spektakolar, dhe i tha qeverisë shqiptare që, okej, jemi në dakord me mekanizmin që keni krijuar, por ama do t'ju mbikëqyrim në zbatimin e saj. Dhe shih në një dritare, do më thëmë. Dhe, po, okay. Dhe ky ligj, në qëmë pikrish ke tek ajo, pse? Sepse gjatë gjithë kësaj kohë, Agjencia e Trajtimit Pronave ka bërë një proces të rivlerësimit të gjithë pronave që kanë qenë dhënë me kompensim. Proces cilin e kanë mbaruar. Ka dalë me vlerësimet për secilën pronë. Bërë 26.000 dosje. Bëllis në disa vende në raste edhe ka filluar edhe kompensimin. Me formulën 40%, 60%, 20%, 30%. Është ai famshëm që heqin dorë pronarët nga 100% e shumës dhe marrin 20%, 40%, po? Pikrisht, se nuk ndalon këtu. Qartë. Pra, pavarësisht se me ndryshimin e zërit kadastral, do më thënë kompensimit bazë zërit kadastral, gjitha këto gjëra që folim deri tani, ka edhe elementet tjerë që degradojnë tërsisht procesin. Si që është ky që? Si që është ky, sepse jo vetëm që ulë këtë vlerë, 20%, kjo është... Jo vetëm që ullë këtë vlerë reale, por pas ta i thu për nare që po deshet vishë të marrësh lek të keshë ndorë, merë 20% dhe harojë 30%. Ose po deshet marrësh 20%, do e që është dorë nga 60%, dhe do të shtrijet, kjo kompensim do shtrijet në kone 5 vite. Po. Kështu që, pra ndaj e thashun që është bërë një kaos, mbi kaos, mbi kaos, mbi kaos, sa që
vetëm parimet shtetit ligjor këtu edhe sigurisë juridike nuk kanë ngelë më. Gjithsesi, ligji i ri që ka dalë mbas vendimit gjykatës, që ka dalë, do të thotë ky drafti. E rikthen edhe një herë tërësisht nga fillimi procesin e vlerësimit të kompetencave, të vendimeve. Jo vetëm të atyre që janë si vendime të, do të thënë, vendime për vlerën e pronës, por edhe ato mbi të cilat është edhe ata që kanë pranuar me këtë formulën skandaloze të 20%, 20%. Kështu që kjo e rifillon edhe një herë si proces dhe askush nuk e di sikur në mbarë. Dhe pyetja e fundit, siç ju thash, një fjalë ju lutem në kushtetuese. Prisni të shkoj dhe çfarë prisni nga kjo gjykatë kushtetuese? Shumë shkurt ju lutem se jemi në fund. Mundet që të shkoj në kushtetuese, por nuk është se kam ndonjë pritshmëri të madhe nga gjykata kushtetuese. Për shkak të presionit politik. Si në rastin e kushtetuesës së shkuar. Si në rastin e kushtetuesës së shkuar, aq më tepër që kontrolli, unë besoj. Ndoshta kam gabim, po unë besoj që aq më tepër që kontrolli politik mbi këtë gjykatë kushtetuese është akoma më i madh se çka kanë parashmë mendonë. Po, besoj. Zoti Peka, për fat keq, përfunduam të gjitha minutat që kishim në dispozicion pa ta kënaqësinë që ju kisha në studio. Faleminderit. Faleminderit ju.